tre vendime kryesore të tryezës opozitës duat komunikoj sot në emër të gjithë kryetarëve dhe përfaqësuesve të forcave opozitare. Spari vendimin për të institucionalizuar tryezën e opozitës, duke i paraprirë kështu proceseve të rëndësishme në raport me zgjedhjet e lira të ndershme dhe platformës politike që do të shpalosin para gjithë qytetarëve shqiptar. Së dyti, unifikimin e qëndrimit për dekriminalizimin e politikës, zbatimin e ligjit dekriminalizimit si një domosdoshmëri urgjente për stabilitetin politik të Shqipërisë në kushtet kur personat me rekorde të tmerrshme kriminale dhe banditët e armatosur me mandat deputeti në gjirin e mazhorancës përbëjnë një rrezik të përditshëm për shëndetin dhe jetën e qytetarëve dhe po përdoren si azap për t'ju kundërvënë opozitës politike të vendit, siç ishte rasti i dieshëm i rrahjes barbare dhe kërcënimit me jetë të kryetarit të Partisë Demokratike në Peqin nga deputeti i mazhorancës Aqif Rakipi, siç ishte rasti e pardieshëm sulmi me armë zjarri ndaj aktivistëve të Partisë Demokratike në Ersek, nga krerët, nga kreu, një nga krerët e Partisë Socialiste, dhe mbajtja e fshehtë e kësaj ngjarje deri në denoncimin tonë, siç janë rastet e panumërta të cilat kanë një fill përbashkues, Edi Ramën, i cili pavarësisht prej ligjit për dekriminalizimin vazhdon të mbetet inspiruesi, frymëzuesi i dhunës politike kundër opozitës nga personat me rekorde kriminale me cilat ka ardhur në pushtet, Alianca e krimit ka sot përballë një aleancë opozitare që vjen duke u zgjeruar dhe që e ka thekësuar dhe e thekson dekriminalizimin si prioritetin numër 1, prioritetin absolut Shqipërisë dhe shqiptarëve sot, prioritetin e gjithë prioriteteve. Të ndjekur nga prioriteti tjetër, ai zgjedhjeve të lira dhe të ndershme ku sot opozita shqiptare, faktori opozitar i përbërë nga gjithë partitë politike të opozitës, formalisht pjesë e këtij koalicioni, të tjerë me të cilët jemi në dialog dhe bashkëpunim të vazhdueshëm dhe që presim të jenë pjesë e këtij koalicioni, rakordohen në një qendrim të përbashkët përbërë nga disa propozime kryesore për të siguruar zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri, që do thotë për të eliminuar të gjitha premisat për kërcënimin e votuesve, për presionin dhe shantazhin e votuesve, për shitblerjen e votës së votuesve shqiptar, për shtrembrimin e vullnetit tyre përmes vjedhjes votave në procesin e numrimit, dhe në këtë kuadër kemi dalë me propozime konkrete të cilat do t'i parashtrojmë në formatin politik të dialogut me mazhorancën formale, si dhe procesin e financimit fushatës dhe procesin e aksesit mediatik, elementin aksesit mediatik të opozitës në të gjitha partive politike në fushat. Pra me propozime konkrete të cilat sot mbajnë vullën dhe firmën e çdo partie politike pjestare e koalicionit opozitar dhe mblejonit them edhe partive tjera të cilat ndihen dhe janë opozit me qeverisje dhe janë proces të afrimit me koalicionin opozitar drejtuar nga partia demokratike. Këto janë tre konkluzionet: institucionalizimi të rezës opozitare, zbatimi dekriminalizimit si prioritet i gjithë prioriteteve në Shqipëri, pra dekriminalizimi politikës, dhe garantimi i një procesi të lirë, të ndershëm dhe demokratik zgjedhor për të paraprirë çdo diskutimi tjetër që mund të ketë bëjë me modelin, që të garantojë një përfaqësim sa më të denjtë të votës shqiptarëve në parlamentin e arshëm të shqiptarëve. Por reforma drejtësi nuk është prioritet? Është diskutuar, padyshim, është një ndër prioritetet, por siç ju thash, dekriminalizimi, zgjedhjet e lira të ndershme janë prioritetet kryesore të theksuara sot në tryezën e opozitës. Do të kemi takime brenda Partisë Demokratike dhe me partnerët në orët dhe ditët në vijim dhe padyshim që do të kemi qëndrimet tona, përveç atij që është bërë ditur para dy ditësh, që është një analizë paraprake e dokumentit nga ekspertët tanë. Nuk duket se ka urgjencë për miratimin e reformës, siç thotë Venecia. Nuk dua ta kthej këtë një konferencë përshtyp me shumë tema apo pika të rendit ditës. Ky është komunikimi të cilin bëjnë në emër të gjithë kolegëve të koalicionit opozitar. Koalicioni opozitar ka marrë përsipër një detyrë shumë të vështirë në një 97 pa plumba, në një Shqipëri të zotruar nga krimi jashtë dhe brenda parlamentit. Unë duhet të falenderoj kolegët e mi, kryetarët e partive opozitare, për një diskutim të frytshëm dhe konstruktiv dhe të bashkëndajmë me shqiptarët vendosmërinë tonë për të çliruar Shqipërinë
nga ky regjim kleptokrat dhe inkriminuar. Ju faleminderit. Ju faleminderit dhe miropafshim. Jemi në proces dialogu të hapur dhe jam shumë i bindur dhe me shumë besim se partitë të tjera të cilat e shohin veten e tyre në opozit me regjimin e inkriminuar dhe kleptokrat Edi Ramës dhe Ilir Metës, po vinë dhe do të vinë në koalicionin tonë. Faleminderit.